doni se do të formohet asociacioni për para zgjedhjeve? Tjesh analist, tjesh në kushtet balkanike, është e vështirë, është e vështirë. Do të ishte vetvrasje politike, apo jo? Pasi pjesa më e madhe e politikanëve, Ballkanas nuk mbajnë përgjësi për fjallën e vend, nuk mbajnë përgjësi për ato që thojnë, dhe zakonisht tash është e vështirë tipët në ndonjë mendim do të formohet apo nuk do të formohet, mirë po, ashtu duke marë parasysh rrjedhën e ngjarjeve, si ka ndodhë deri tani, jam i bindur që do të jetë Zoti Kurti, ashtu si që dha firmën për manastirin e Deçanit, do ta hedhë edhe firmën për asociacionin e komunave me shumicë sërbe. Vendimi duhur ai për Deçanin, vendimi gjykatës kushtetuese e vitit 2016, në mos gabojmë, korrigjoni, ndërkohë që firmoset vetëm në momentin që vjen një zyrtar i lartë në Kosovë. Tani, për qenë realist, aty ka shkelje procedurash të nivellet me të gjykatave, shkelje procedurash të cilat të mbi të cilat gjykata kushtetuese e Kosovës ka vendosë dhe ka vendosë drejtë. Realisht, kisha ortodokse sërbe ka qenë pjesë e ideologjisë gjenocidit, e cila është kultivu që nga viti 1878 e këndej, në katër fushata gjenocidit, në atë të 879, të 1913, në 1918, 21, 25, 67, kisha ortodoksë shërbe ka pasë rolin e vetë. Toka e cila i është dhënë manastirit të Deçanit në vitin 1918, ka qenë pjesë e kolonizimit, pjesë e reformës agrare, e cila, si që e dini, ka marrë tokat e shqiptarve dhe ju ka dhënë kolonëve sërbë, ju ka dhënë, janë të evidentuara shumë mirë këto gjëra. Mirë po, ajo që ka ndodhë në rras, ka qenë neglijencë e organeve komunale të Deçanit dhe gjykatave që nuk e kanë përcjellë procedurën. Në momentin që gjykata kushtetuese ka vendosë, vendimi është dashur të zbatohet.